Si të rimarrësh kredencialet në Credins Online. Kliko keni haruar të dhënat për të rimarr kredencialet tuaja, kodin e përdoruesit dhe fjalë kalimin. Më pas, ju drejtojmë në faqen e kredencialeve të regjistrimit. Zgjidh User ID nga lista për të rimarr ID-n tuaj të përdoruesit. Më pas, shkruani adresën tuaj të emailit me të cilën jeni regjistruar. Për qëllime sigurie, futni kodin dhe shtypni dërgo. Në ekran ju shfaqet mesazhi i cili konfirmon se ju kemi dërguar një email i cili përmban kodin tuaj të përdoruesit. Zgjidh password nga lista për të rimarr fjalkalimin tuaj. Shkruani kodin tuaj të përdoruesit. Për qëllime sigurie, vendosni kodin dhe shtypni dërgo. Shkruani përgjigjet për dy pyetjet e sigurisë. Vendosni kodin e sigurisë dhe më pas shtypni dërgo. Në ekran ju shfaqet mesazhi i cili konfirmon se ju kemi dërguar një email i cili përmban fjalkalimin tuaj të ri.